Ata që këngës për fëmijë kanë kushtuar një jetë dhe mbi shpatulla numërojnë 10 festivale u bën bashkë në Shkodër. Në kuadër të edicionit 59 të festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë, u organizua Tryeza Rrumbullaket me temë Kënga për fëmijë, Arritjet dhe Sfidat. Mendimi im personal është që kënga për fëmijë, pavarësisht se sa është prezente në ringun shqiptar, ka bërë revolucion në 20 vitet e fundit. Këtë të me bindet plot, ka bërë revolucion sepse në çdo edicion të festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë, ne kemi pas fatin me pas emnat krijuesit më të shquar të kësaj muzike. Kurikula për mu, një orë një javë muzikë për gjithë ciklin 9-vjeçar, nga klasa parë deri tek 9. Dhe kjo kombinuar me pak teatr, me pak balet, mendoj që është shumë pak për me eduku shije snosha muzikore të ky brez. Realiteti shqiptar ka nevojë sidomos fëmijë nga kopshti deri te klasa e 6, se jo dhe 7, i kemi në poshtlek të fare për sa i takon muzikës fëmijëve. Ajo që e bën te festival shumë mirë është për kujdesi i madh që keni tregu ju si staf ndaj festivalit. Kanga nuk u prish nga kompozitorët, kanga u prish se u prish në shmite pionjerit dhe u prish me bendim të qeverisë. Tasaj, këti, asaj që ishte, edhe atyre që do jitë mara pa. E kanë shkatru me dashje, sepse stacionet televizive nuk transmetojnë festivalit ose këngët më të mira të çnoshta tona. Ata për hir të transmetimit për ta bërë publikun për vete, transmetojnë gjithçka. Festivalin e shkatrun drejtuesat. Se drejtuesat për tregun që dajnë atë zot, fillun me porosit këngëtar dhe thonë ti do marrësh filmin e parë, atë në festival. Dhe e bën 5 muaj pa fillu provat dhe pa ardhë këngë mirë në festival. Nuk ka ndodh kjo me festivalin e fëmijëve. Nuk e di ndonjëherë të ketë thënë dikush këtu që hajde ti se ty do të jap çmim. Kur festivali nuk ka nevojë të korrigjohet. Festivali duhet të mbijetojë kështu siç është. Dhur dhem qytetet e tjera le të marrin shembull dhe të arrijnë të bëjnë diçka të tillë, sepse humnera ndaj Shkodrës me të tjerët është shumë e madhe. Kjo është kënga e vërtetë e fëmijëve me autor profesionist dhe me një nivel artistik shumë më të lartë se të gjithë tregu që zhvillohet në mënyrë spontane, si thosh. Kështu që ato kanë një detyrim shumë të madh dhe mendoj që kërkesa kryesore e këtij takimi do të jetë tek Ministria e Arsimit, që të gëzojë një mbështetje, të shpërndajë këngën, ta bëjë të pjesë të lëndës muzikës. Shkodra është ka qenë dhe mbetet qendra kryesore e këngës për fëmijë. Është vetëm faj, do thoja, i institucioneve të tjera, të cilët nuk kanë ditur ta hapin, ta përhapin, ta çojnë aty ku duhet, tek fëmijët dhe tek shkolla. Kurrikula mësimore, që unë e njoh, duhet ja hapësirë edukimit artistik. Pastaj këtu futet muzika, teatri, piktura, pra duhet jetë një fush e posaçme, është në shkolla tona, pastaj është tjetër gjë se sa mësuesit, drejtuesit arrinë me përmbush misionin e tyre. Nëse ne do jemi pak më me zë, besoj që edhe ata do jenë pak më me vesh. Të tilla Tryeza i shërben jo vetëm ruajtjes së traditës, por në të njëjtën kohë janë edhe një moment i mirë i përplasjes së ideve të atyre që vijojnë të mbajnë gjallë këtë rrugtim të bukur artistik, duke pasuruar zhvillimet e reja që koha i dikton.